Delegatët e Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike kanë votuar për të zgjedhur anëtarët e Këshillit Kombëtar. Nga lista me 420 emra më të votuar, ka rezultuar 150 kandidatura. 8 prej këtyre përfaqësuesve I përkasin Durrësit. Konkretisht, Ardian Muka, Arjan Dedeji, Denion Shëngjergji, Dritan Burgia, Fatbarda Kadiu, Jola Hysaj, Osman Stafa dhe Lorin Hoxha janë pjesë e kësaj liste. Më herët janë zhvilluar në Durrës edhe zgjedhjet për kryetarin dhe kryesinë e degës së qytetit bregdetar.